Bora Zemani, Donal Vesha e kjo pas e si shmunda manimën nga Big Brother VIP 1 ata festojnë për vjetorin e lidhjes në këtë datë. Sot qefti i dashur Republikut Shqiptar bën 5 vite krah njëri tjetrit, e ky përvjetori ka gjetur në punë. Donali ka publikuar një video ku shfaqet krah Borës duke thënë se sot festojnë 5 vjetorin e lidhjes, por në punë. Ata janë duke punuar për filmin e tyre Peser Jo, që i dedikohet pikërisht historisë së tyre dhe do të vinë në kinema në muajin vjetor.